Albin Kurti dha një intervistë shteruese në një media të Tiranës e cila njihet për përkatësinë e saj kundërshtuese të ashpër ndaj Edi Ramës, por edhe për afërsinë ndaj Sali Berishës, por që në një farë mënyre ka pasur raporte me Albin Kurtin, sidomos nga Andi Bejtia, drejtori i Syrit të Vë dhe një gazetare intelektual i njohur në Tiranë. Ajo që mund të thuhet pas kësaj interviste për cilën ja vlen të bëhet një analizë është se Albin Kurti ka treguar të gjitha momentet që ndajnë nga Edi Rama, por nga ana tjetër ka refuzuar që ta konsideroj kryeministrin e Shqipërisë një kundërshtar të Kosovës, e aq më pak tradhtar siç e quajnë disa nga militantët apo idhëtarët e vetëvendosjes në Kosovë. E ky hap nuk është as pak i vogël, madje është shumë më i avancuar se qasja Edi Ramës pasi kryeministri i Shqipërisë, jo vetëm që nuk e ka bërë, por idhëtarët e tij si në Tiranë ashtu edhe në Prishtinë sulmojnë Albin Kurtin si njëri të Serbisë, duke përdorur deklaratat e Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit. Megjithatë, çështja duhet të shtrohet në gjenezë të konfliktit mes Edi Ramës dhe Albin Kurtit, të cilët kanë qenë miq të afërt. Madje Rama në vizitën e parë në Kosovë, pasi u zgjodh kryeministër, e quajti Albin Kurtin një pasuri të madhe kombëtare. E vërtetë është se ndërsa Edi Rama realisht e ka pasur Kurtin një lloj aleati, madje të ngushtë, kur ishte në opozit, kur erdhi në pushtet u largua gjithnjë më shumë prej tij. E këtë e bëri vetëm për të ndihmuar Hashim Thaçin, i cili nuk do të jetë asnjëherë parti e parë e Kosovës, madje se dytë nuk bëhet dot, si pasojë e vetëvendosjes e cila prej vitesh tashmë është forse parë. Hashim Thaçi në shkurtin e vitit 2016 u zgjodh presidenti i Kosovës në një proces të egër konfrontimi dhe kundërshtie, madje edhe për procedurën e zgjedhjes. Thaçi u betua se do të largohej nga politika aktive, por që në fakt për asnjë çast nuk i la hilet dhe intrigat e tij. Që t'i kthehemi pagës historisë. Në vitin 2015 Albin Kurti jep dorëheqjen nga kryetari i lëvizjes vetëvendosje dhe zgjidhet Visar Ymeri si kryetari i saj. Lëvizja e Kurtit ishte e qartë, një distancim ndaj sulmit të egër ndërkombëtar që merrte lëvizja si pasojë e manovrave reaktive të politikës së Kurtit, por edhe nga fakti që Albini ishte i sëmurë dhe po merrej me ca çështje të shëndetit të tij. Visar Ymeri u zgjodh kryetar ku qëndroi për 3 vjet së bashku me Aida Dërgutin si kryetare e grupit parlamentar të vetëvendosjes. Grupi kishte në duart e tij të gjithë pushtetin e opozitës reale të Kosovës. Por siç e dim, kjo opozitë u vyshk si pasojë e disa lojrave dhe kompromiseve që një pjesë e vetëvendosjes pati me pushtetin dhe me disa oligarkë rreth tij. Zgjedhja e Hashim Thaçit president jo vetëm shkaktoi traumë në shoqërinë e Kosovës, por edhe brenda opozitës. E këtu kishte dorë edhe vetë gjarpri, pseudonimi i Thaçit në luftë, por edhe Edi Rama që u pozicionua kundër Albin Kurtit. Në këtë kohë ndërsa Albin Kurti që kishte udhëhequr lëvizje reaktive me gaz lotësjellës në kuvendin e Kosovës ishte në paraburgim, nisi një proces brenda vetëvendosjes, ku qartësisht Visar Ymeri, kryetari në detyrë, Derdan Mulliçaj dhe Aida Dërguti, së bashku me kreun e komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti, donin të arrëzonin Albin Kurtin. Edi Rama u dha një dorë duke thirrur në qeverinë e tij të fejuarën e Derdan Mulliçajit, Besa Shahinin, si zëvendës ministre arsimit, Gent Sakën si zëvendës ministre jashtëm dhe Hajrolla Çekun si zëvendës ministre kulturës. Këtu nisi përplasja e madhe Rama Kurti që thellohej dhe ashpërsohej vazhdimisht. Në fund të vitit 2018, në protestat e studentëve në Tiranë, lëvizja vetëvendosje kishte rolin e saj të rëndësishëm. E pas tyre, pasi arriti të shuaj, Edi Rama mori hapin tjetër të madh kundrejt Albin Kurtit. Emëroi Gent Sakën si ministër të jashtëm duke larguar Ditmir Bushatin dhe Besa Shahinin si ministre arsimit. Albini me të drejtë e konsideroi si manovër kundër tij. Me një shpejtësi dhe mjeshtri brillante, Albin Kurti afroi rreth vetes Ditmir Bushatin, aqsa për një kohë ai u konsiderua si këshilltari kryesor i kreut të vetëvendosjes për politikën e jashtme. Faktikisht Ditmir Bushatin ndikoi dhe punoi për afrimin e madh të Kurtit me Gjermaninë, edhe falënjohjeve të tij që kishte arritur të siguroi si ministër jashtëm i Shqipërisë. Kurti pastaj vijoi edhe më tej, siç e dim, duke u vënë Edi Ramës përballë për çështjen e shkëmbimit të territoreve. Ndërkaq, kur vetëvendosja fitoi zgjedhjet e 6 tetorit 2019, e Kurti qëndroi në postin e kryeministrit gati 100 ditë, një faktor që çoi në rrëzimin e Albinit ishte edhe Edi Rama. Ndaj më pas Albin Kurti u bë armik i fortë i kryeministrit shqiptar dhe u linë ua kundër në zgjedhjet e 25 prillit 2021, ku edhe erdhi të votojë në Shqipëri. Përfundimi dihet, përveç sulmeve Rama e fuqizoi Kurtin, natyrisht pa dashjen e tij, me manovrat e ulta e Albini nuk arriti dot të ndal mandatin e tretë e Edi Ramës, edhe sepse si aleat zgjodhi Sali Berishën dhe Ilir Metën. Sot të dy janë thuajse fit e fit, i kanë bërë keq njëri tjetrit e politikisht e kanë fuqizuar njëri tjetrin. Kurti ka shumë popularitet në Kosovë edhe pse është kundërshtari Edi Ramës, pasi ky fundit ka aleat të ngushtë Aleksandr Vučićin. Në këtë rast me të drejtë Albin Kurti deklaroi në intervistën e tij se nuk ka motiv dhe arsye, por edhe mundësi që Rama ta rrëzojë atë, siç nuk ka asnjë motiv që Albin Kurti t'i bashkohet betejës së dëshpëruar të Sali Berishës dhe Ilir Metës, edhe pse qarqet rrotullti e mikloin Albinin. Siç Rama bëri qokën në të gjitha ambientet e Thaçit në Kosovë dhe Albini ja ktheu reston me intervistën te Çimpeka. Tani gjithçka luhet te ardhmja.
Ballkani i hapur duket përdite më shumë se është një nism pa të ardhme, përsa ko atjes është Kosova. Madje duket si një nism kundër Kosovës sa herë që flet Aleksandr Vučić. Kryeministri i Kosovës nuk do të marrë pjesë në Ballkanin e hapur sa kohë që Vučić nuk angazhohet për të njohur Kosovën. Po Edi Rama, pse ndodhet aty? Sidomos pas qëndrimit të qartë të kancelarit Scholz, por edhe reporterës për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kremen Taubadel, se Ballkani i hapur është një nism pa parime, pa kritere. Që në fakt kështu është, Ballkani i hapur duket si oreks, jo si një proces, si një oreks i Edi Ramës dhe Aleksandr Vučićit që të bëjnë politik për te i blokazhit që kanë nga perëndimi. Po ndërsa Vučić e ka këtë politik si pjesë logjike të publikut që e mbështet, Rama e ka kundër. Ndaj i takon Edi Ramës sot të bëjë kthim mbrapsht menjëherë, por detyrimisht të reflektojë duke u konsultuar me Albin Kurtin e të tregojë se realisht ai, Albini dhe Dritana Bazovic mund të jenë lider të Open Balkan, por jo me kushtet e Vučićit. Natyrisht jo krejt me ato të shqiptarëve, por që Serbia të mos ketë rol ullheqës. E këtë ta thot në samitin e Beogradit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.